Presidenti amerikan Joe Biden mohon të ketë nevojë për një test neurologjik për të përcaktuar nëse ai ka probleme shëndetësore dhe hodhi poshtë thirrjet nga disa demokratë se ai duhet të tërhiqej për të lënë një kandidat më energjik të përballet me republikanin Donald Trump. Biden, 81 vjeç, në një intervistë për ABC News, tha se nuk e ka bërë një test të tillë dhe se askush nuk e ka thënë se duhet ta bënte. Jo, askush nuk tha se duhej. Ata thanë se jam mirë. Shiko, un kam një test neurologjik çdo ditë. Çdo ditë e kam atë test. Gjithçka që bëj në shtëpinë e bardhë. Në intervistën 22 minutëse u duk një Biden sfidues, duke u përpjekur për të zbutur krizën politike mbi performancën e tij të lëkundur në debat me Trump. Ai argumentoi se ishte një natë e keqe në debat dhe se ai ishte kandidati i duhur për të mposhtur Donald Trump në SBA. Unë e binda veten për dy gjëra. Unë jam personi më i kualifikuar për ta mundur atë dhe unë di si ti bëj gjërat. Dua të them, nëse Zoti i plotfuqishëm zbriste dhe thoshte, "Joe, dil nga gara," do të dilja nga gara. Zoti i plotfuqishëm nuk do të zbres. Biden hodhi poshtë sondazhet që tregonin se ai ishte pas Trump dhe tha se sondazhet e tjera e kanë nxjerrë atë në një pozitë më të mirë.